I thonë një fjale vdis pa të të dua. Sa të doja i dashur Fatos, të uleshim sonte në një nga ato darkat tona të rralla të viteve të fundit, plot me shijen e ajrit të pastruar mes nesh, e t'i kalonim deri vonë në atë revistën tonë të ngjarjeve e të personazheve të ndryshëm, tërë ç'u tha e ç'u shkrua për ty, qysh se doli lajmi që këtë herë ti ike përgjithnjë. Po sa të paskan dashur e të paskan admiruar, mor burrë i dheut. Po dhe ata që s'të lanë shkop ndër rrota pa të vënë. Dhe gur në kurriz pa të hedhur. Mezi ç'paskeshin pritur të ta tregonin dashurinë e adhurimin sapo ta merrnin vesh që nuk do t'i hapësh më sytë. More deri dhe ata që të kallën në burg duke të akuzuar si vjedhës dhe që erdhën të të vrasin në zyrë duke të mallkuar si vrasës e që të lëshuan mbi fytyrë për vite e vite të tëra me radhë tërë të zezat e gjuhës shqipe, veç ta shihje se si t'i kanë qëndisur aq bukur fjalët e admiratës së tyre. Plasja më vjen që s'jemi dot sonte për një darkë që s'do kishte të paguar. Po ndërkohë, në vend se të qeshja ca me ty sonte, mua më duhet të rendis fjalët e një lamtumire, të cilën, ta them të drejtën, nuk e imagjinova dot fare hiç, as pasi miku ynë Solis më shkroi me keqardhje të madhe se kishe hyrë në një koma irreversibile. Mendova çast vetëm gruan tënde të paepur, Xhoin, që do të vazhdonte të të rrinte te koka edhe për kushedi se sa vjet të tjerë si një roje besnike e gjumit tënd të pambarimtë. Por të betohem, asfare nuk të mendova ty, assesi jo, të shtrirë në një arkëmort, Për të ikur me të vërtetë nga kjo jetë, të cilën e deshe dhe jetove duke ia marrë sa munde të tëra orët e vogla të natës, e duke ia pirë gotat e fatit me fund, ashtu si vinin, dhe duke ia tymosur kapitujt me po atë ëndje, qoftë kur ngjiteshe në majë, e qoftë kur prekje fundin, apo kur tërhiqeshe mënjanë. Po ja që erdhi befasisht për mua kjo ditë zie dhe më ra puna e vështirë e të parës lamtumirë që kryetari i familjes më të madhe politike të shqiptarëve i jep jo thjesht një paraardhësi, por të parit kryetar themeluesit të familjes sonë. Dhe teksa rrotullohesha me sy anë e përqark faqes së bardhë në ekran, duke u përpjekur të nxjerr nga duart fjalët e kësaj lamtumire, m'u ndërmend ajo historia jote me vdekjen e Mao Ce Dunit. Dhe m'u duk vetja fiks si ai drejtori i metalurgjikut, që duhet t'u thoshte diçka kinezëve të mbledhur në sheshin e madh të kombinatit, pas lajmit të ndarjes nga jeta të kryetarit Mao. I hutuar prej situatës së papritur, drejtori kërkoi mendjelart në Komitetin Qendror, se ç'duhet të bënte me turmën e kinezëve të grumbulluar në shesh që të ishte në lartësinë e ngjarjes. I thanë se do të pyesnin lart fare dhe do t'i kthenin përgjigje. Por kur përgjigja po vononte dhe kinezët nuk luanin vendit, i shkreti drejtori i ra përsëri telefonit në kërkim të orientimit nga lart. Na thoni ç'të bëjmë, tha, se nuk pret puna. Përgjigja që mori ishte çarmatosëse, Orientim nga lart fare nuk ka. Kështu që bëni siç keni bërë herë të tjera. E, natyrisht që këtë herë është shumë ndryshe nga herët e tjera, edhe sepse njeriu që ikën sot pa kthim nga Tirana, ku lindi, u rrit, u adhurua e u anatemua dhe bëri histori, është një rast tejet i veçantë për t'u përcjellë me fjalët e rastit pa u bërë qesharak. Siç më duket mua të paktën se u bënë ata që duke folur për ndarjen nga jeta të Fatos Nanos, morën me të mirë tërë këto ditë veten e tyre. Me Fatosin ne ndamë, thyem dhe rindamë bukë. Por historia e marrëdhënies sonë zhvilluar mes ekstremesh nga birësimi im në familjen socialiste me bekimin e tij deri tek vrasja e babait për marrjen e skeptrit të tij nuk ka vend këtu në këtë eulogji. Ose jo ka vend vetëm për një fakt. Nëse jam unë sot zëdhënësi i hidhërimit të krejt familjes së madhe socialiste, kjo lidhet pa dyshim me intuitën dhe me guximin e kryetarit themelues për të më ftuar dhe dhënë vend në odën e shtëpisë sonë politike, duke thyer asokohe një mur të madh ndarës me shoqërinë e kohës, kur shtëpia e socialistëve nuk qe ajrosur ende plotësisht nga era e të shkuarës. E kam pyetur veten në kohë të ndryshme nëse Fatos Nano e deshi apo jo barrën e kryetarit të Partisë Socialiste. E nëse vërtet e mori përsipër apo ajo i ra mbi shpatulla me të tërë vrazhdësinë e faktit të kryer ato ditë e net, kur armata e shpartalluar komuniste kryente funeralin e Partisë së Punës në mes të shkretëtirës me flamurin e rreckosur të diktaturës së proletariatit në gjysmë shtize dhe me moralin e rënë nën shuajt e këpucëve të shqyera nga marshimi 45 vjeçar drejt horizontit të kuq, që vetëm largohej derisa u zhduk në gurmazin e konsumuar të komunizmit, i cili tamam në sallën e madhe të këtij pallati kongresesh nxirrte thirrjet e fundit për luftë me tërë planetin, teksa era e papërmbajtshme e ndryshimit që frynte e përplasej mbi kongresmenët e kthente vajtimin e egër dhe dëshpërimit të tyre në një fishkëllim sa çjerrëse, aq edhe qesharake, kur nga foltorja shpallej dorëzimi përpara realitetit. I gjendur aty, mes fytyrave verdhacuke të udhëheqësve, gjemimbytur nga ardhja e qametit dhe sekretarëve lëkurreshkur nga dielli i ara fabrika kantiereve, Qorri, siç e quanin shokët dhe e quanin mes nesh, më duket gjithnjë si protagonist dhe si peng njëkohësisht. Fytyra e dykumtimtë e kuadrit të ri të partisë, që punonte në Institutin e Marksizëm-Leninizmit dhe e profesorit garip të ekonomikut, që tregonte barcaleta tallëse për regjimin duke pirë raki dhe që luante Beatlesat dhe Rolling Stonesat me kitarën e tij. Nuk e kam dyshuar asnjëherë që pikërisht profili i tij jo skematik i dha Fatos Nanos me hirin e pahirit skeptrit e të majtës porsalindur pas varrimit të Partisë së Punës. Por besoj se vetë ulje-ngritjet e forta të rrugëtimit të tij politik, përtej forcës përcaktuese të ngjarjeve, deri dhe të rënda fare, ishin pasqyrë e pikërisht një dyzimi të thellë mes protagonistit të madh dhe pengut të një detyre, prej të cilës ai tentonte të arratisej sa herë që t'i jepej mundësia. Por ama qe pikërisht ai dyzim, pjellë e natyrës tij jo dogmatike dhe aspak sistematike, i kombinuar me burgosjen absurde, e cila ekspozoi të gjithë dogmatizmin primitiv të pengmarrësve, jo vetëm të Fatosit, por edhe të vetë Lëvizjes Demokratike, që u bë fati i Partisë Socialiste dhe e bekoi Fatos Nanon si lider të pakonkurrueshëm të socialistëve, duke i dhënë Partisë Socialiste një frymëmarrje të re. me një perspektivë reale për t'u kthyer në forcë dominante e politikës shqiptare. Pa sakrificën e tij të imponuar, socialistët do të kishin pasur një fat më pak bujar. Por dhe vetë Fatosi, pa atë sakrificë të imponuar, mbase nuk do të ishte bërë një lider aq jetëgjatë, në një kohë trazirash e ngatërresash jashtë e brenda partisë, ku lidershipi i tij ishte shumë më tepër frymë sesa prezencë, shumë më tepër hapësirë sesa kohë, shumë më tepër improvizim sesa programim, e ku natyra e atij lidershipi së bashku me rikthimet e bujshme të kryetarit pas arratisjeve të tij, përbën një material historik dhe sociopolitik me një vlerë të jashtëzakonshme. Për këdo që një ditë do të marrë përsipër ta zbërthejë vërtetësisht dhe jo ta mbërthejë hipokrizisht rolin vendimtar të Fatos Nanos, jo vetëm mbi atë që ishte nën drejtimin e tij, po dhe për atë që u bë më pas Partia Socialiste. Në selinë e partisë që ai udhëhoqi, qëndron një foto, tani më e mirënjohur e tij, e cila për mua mbetet pamja më domethënëse e Fatos Nanos fill pas daljes nga burgu. Më befason gjithnjë ndryshimi i hatashëm mes atij Fatosi dhe Fatosit të prangosur para gjykatësve që e burgosën. Fatosi i gjyqit është presori i ekonomikut, që mbahet fort për sytë e popullit para burgosjes, peng i dyfishtë i asaj dite që kur i hodhën në kurriz barrën e madhe, që mbase nuk e deshi asnjëherë me gjithë shpirt, dhe i persekutorit të tij xhahil, që e deshi me patjetër në burg. Ndërsa Fatosi tjetër, ai i selisë, i sapodali nga burgu, me dorën e majtë që tregon përpara dhe sytë që shkëlqejnë plot xixa, është një kafshë e rrallë politike, që përtej të gjithave dhe pavarësisht të tërave, ka në radhën më të parë meritën e madhe që Partia Socialiste nuk lëvizi asnjë moment nga graviteti i interesit kombëtar, çka përbën sot e gjithë ditën një tabu për PS-në dhe e bën PS-në krenare për qenien e saj një zëdhënëse, një mbrojtëse dhe një promotore e palëkundur e interesave madhore të vendit dhe të kombit shqiptar. Ndër ata që e nderuan kryetarin tonë me fjalë të mëdha pas vdekjes, ishin dhe ata që e ngritën dhe ulën tradhtar, pse takoi Sllobodan Milosheviqin gjatë një aktiviteti ndërkombëtar në Selanik dhe për plot të tjera që nuk ia vlejnë t'i kujtojmë. Unë e kam dëgjuar prej tij bisedën me kasapin e Beogradit dhe nuk e kam idenë nëse Fatosi e ka lënë të shkruar diku. Por jo vetëm që në atë takim dhe në atë bisedë nuk ka asgjë prej tradhtari, po kur një ditë të dalin si duhet në dritë fjalët e thëna në atë takim, si dhe takimet, bisedat dhe bashkëpunimet e Fatos Nanos me patriotët e Lëvizjes Kombëtare për lirinë dhe të drejtat e shqiptarëve në Kosovë dhe në Maqedoni, atëherë askush, dot askush, nuk do të mund të vërë në dyshim se kontributi patriotik i kryetarit themelues të partisë sonë për çlirimin e Kosovës dhe për nënshkrimin e Marrëveshjes së Ohrit e rendit Fatos Nanon në rreshtat e nderit të historisë së Shqipërisë. Pas varrosjes së Partisë së Punës, Fatos Nano ishte kyç në kalimin e shkretëtirës prej socialistëve dhe në bashkimin e tyre me botën demokratike. E kam kujtuar dje gëzimin e tij pas takimit po në sallën e madhe bashkëngjitur, ku lajmëroi pranimin e Partisë Socialiste në Internacionalen Socialiste si një familje idesh progresiste të kohës së re. Si dita e diplomës kjo sot, më tha duke qeshur. Në krye të qeverisë së vendit, atij iu desh të drejtonte daljen e popullit nga shkretëtira e piramidave dhe rifillimin e shtetndërtimit nga zeroja, pas katrahurës. rrafshuese të vitit 97, duke u përballur me një opozitë primitive, hakmarrëse, destruktive, deri në sulme të armatosura ndaj institucioneve dhe ndaj tij personalisht, fizikisht. Gjithsesi, kjo nuk është dita për të shkruar historinë e Fatos Nanos, po dita për t'i dhënë atij lamtumirën. I dashur Fatos, do të më mungojnë darkat e rralla miqësore, komunikimi ynë si mes shoferit të turnit të parë me shoferin e turnit të dytë për të njëjtën makinë, ku e kuptonim njëri-tjetrin në ajër dhe ku kur ndodhte të ndanim ndonjë dilemë strategjike, këshillat e tua vinin të qëruara mirë, duke më ndihmuar shumë për të vënë pikën mbi i. Ndërkohë që kur mendoj se çfarë katërrrotaku sovjetik more ti në dorëzim në turin e parë dhe çfarë mjeti më të mirë mora unë prej teje në të dytin, për ta kthyer Partinë Socialiste në brandin e shpejtësisë për Shqipërinë Europiane që është sot, më vjen krejt natyrshëm të mos të të them lamtumirë, po thjesht mos vdeksh kurrë, Fatos Nano. Përpara se t'i japim lamtumirën ish-kryeministrit të Shqipërisë, Fatos Nano, i dekoruar me kordonin e madh me yll të.